Arqipeshvi I Shkodrës Monsinjor Angelo Massafra ka dhënë urimin e tij për festën e shenjtë të Pashkëve. Në urimin e tij, arqipeshkvi ftoi shqiptarët për të mirë kuptuar njëri tjetrin, për të liruar Shqipërinë nga padrejtësitë, mendjemallësitë apo etja për pushtet, të cilat shkaktojnë jo vetëm urrëtie, por edhe hakmarrje e vrasje. Ky mesazh I arqipeshkvit për festën e Pashkës shkon edhe për momentin jo të mirë që po kalon Shqipëria. Ju uroj të gjithëve ju, katolik, ortodokse e krishterë, që ta dini ta mikëpritini kumtimin e emrit të Jezusit të ngjallur. Ai na shpëtofte dhe e lirofte Shqipërinë tonë prej padrejtësive, prej mendjemallësisë, prej etjes për pushtet dhe zotërim, pasi këto gjera shkaktojnë urrëtie, hakmarrje dhe vrasje. Ai na dafte guximin e nevojshëm për të fituar mbi çdo formë egoizmi, forcën për të angazhuar për të mirën e përbashkët, në krijimin e një shoqëri më të drejtë dhe më të vëmendshme ndaj nevojave të më nevojtarëve, dhe na daf të gëzimin e brendshme e të thellë për të qenë qytetarë aktiv, të ndershëm dhe guximshëm për ndërtimin shpirtëror, moral, kulturor dhe ekonomik të atë dheun tonë të dashur. Pavarësisht vështirësive dhe luftës për mbijetesë, askush nuk duhet të shkurajohet, tha arqipeshkvi Massafra, sepse gjithmonë ka shpresë. Vëllezër e motra, është e vërtet. Jetojmë një moment të vështirë. Të gjithë e ndjejmë vështirësinë për të jetuar, që ndonjëherë I ngjanë një luftë për mbijetesë. Le të mos shkurajohemi. Të shikojmë gjithçka që kemi bërë në këto vite. Të vlerësojmë ecjen që kemi bërë deri tani me shumë sakrifica. Secili prej nesh sot të bëj pjesën e vet. E ardhmja është edhe në duart të secilit përveç të Zotit. Për shumë vjet të gjithëve me zemër. Në urimin e tij, arqipeshkvi Massafra u shpreh se besimtarët e kishës Shkodër-Pult janë në kërkim të dashurisë për të përsëritur emrin e Jezusit, për të gëzuar të gjithë bashkë. Më përpara në katedralen Shën Shtjefni u kremtua bekimi I bukës për besimtarët.